se luan topi me një puntat ekskluzive. Rudina Dembacej zbulon detaje për familjen e re. Mark Froku për herë të parë rrëfen si u dashurua. Të dua shumë. Edhe unë të dua. Albin Ako vjen me një propozim surpriz për martesë. Se luan topi të fillon loja. Se luan topi të shtunën ora 18 me Riona Rusin.